Zona e Lazaratit kthehet sërish në vëmendje të policisë. Këtë herë, kreu i policisë së shtetit Artan Didi mori pjesë në një aktivitet rajonal sensibilizues të popullsisë mbi luftën kundër trafikut të drogës. Didi u shpreh se luftën kundër narkotikëve policia nuk mund ta kryejë vetme. Ndërsa i pyetur mbi dyshimet dhe akuzat e opozitës për trafik droge përmes avionëve, drejtori i përgjithshëm i policisë tha se kjo është një çështje e strukturave kompetente. Unë nuk e di pse merret politika me problemet e investigimit. Nuk e di pse kërkohet që të publikohen çështje të cilat mund të jenë hetim, mund të jenë duke investiguar dhe kjo për mua është një çështje që i përket strukturave përkatëse dhe vetëm kur sigurohen prova, në qoftë se do sigurohen prova, atëherë policia do t'ja prezantojë këto publikut. Duke pranuar kultivimin masiv të hashashit në Lazarat, kreu i komunës Dashamir Aliko kërkoi të bëhet kujdes, pasi jo çdo sasi kanabisi që kapet në vend është prodhuar në këtë fshat. Kultivimi i kësaj vime narkotike nuk është i vetëm në komunën Lazaratit, por kjo është edhe më gjerë. Por fatkeqësisht ne jemi një nga ato zona dhe në ato komuna që jemi prezident i këtij procesi. Kanabis sativa nuk mund të quhet e ardhur nga Lazarati ku kapet në Korçë. Nuk mund të quhet e ardhur nga Lazarati edhe ku kapet në Shkodër. Ky problem është një problem i cili është në të gjitha tregat e Shqipërisë. Policia nuk ka ndërmarr asnjë aksion brenda fshatit problematik të Lazaratit, duke preferuar të bashkëpunojë me drejtuesit vendor, e duke u përpjekur të bindë më shumë banorët dhe kryesisht të rinjtë e zonës që të qëndrojnë larg këtij aktiviteti kriminal.